Të nderuar vëllezër besimtarë, të nderuar të praneshëm. Sot për ditë jemi dëshmitarë të asaj se çdo ditë po përcjellim nga ky botë njerëz, familjarë, të afërm të tonë, të cilët po i përfshin vdekja dhe po i përcjellin për botën tjetër. Ajo që është e rëndësishme për ne janë dy sene. E para të lëmë gjurmë të mira, gjurmë pozitive edhe në këtë botë, edhe të njerëzit, po edhe në këtë vetë natyrën në ambientin ku kemi jetu. E dyta, të sigurojmë sa më shumë ndërmjetës, të sigurojmë sa më shumë dëshmitar për ne, jo kundër nesh, sepse të gjitha këto që të t'i përmendëm janë dy llojesh, ose për ose kundër. Por të mundohemi t'i sigurojmë, edhe ashtu jemi të pashmangshëm, do të ballafaqohemi me këto, me vdekjen edhe me dalë para Allahut, por me sigurua dëshmitar për neve. Kemi argumentet shumëta, ajete, hadithe. Rasti për shembull hadithi që përmend pejgamberi alayhis salam, njeriu kur vdes, i ndërpritet, i mbyllet dosja përveç 3 raste. Për shembull nëse njeriu ka lënë sadakë rrjedhse, një dobi të përgjithshme për publikun, domthonë e mira e përgjithshme për njerëzit, qoftë shkollë, qoftë xhami, qoftë rrugë, qoftë çeshme, që i thonë në fjalë hajrat ose vakufe, ajo ka me vazhdu sevapi për të deri ditën e kiametit, sa të ekziston ajo mirësia që shfrytëzojnë njerëzit. Po dhe ka me qenë dëshmitar për të ditën e gjykimit. Fjala e mirë, dituria, shkenca, njerëz të mençur, njerëz të ditur që lënë libra botume, vepra të botume, shkencë të trashëgume, ose fjalë të mençura të urta që i bën dobi njerëzve, edhe to kanë më dëshmitar ditën e gjykimit. Fëmijët e hallalve që ka edukuar në frymën e shëndosh, sa të vazhdojnë rrugën, një pas të një, pa breza mas breza, deri ditë kiametit, ka sevap ditën e gjykimit, po ka me qenë dëshmitar për ta. Një prej tyre. Dëshmitar ka tjetë Kur'anin, të cilin e këmësua ato shkërojnë që ka orë zërët kanë lodhë, po ka me qenë dëshmitar ditën e gjykimit për ty. Dërmjetësues. Dëshmitar ka me qenë edhe agjerimit, që po lodhëm ditën edhe tu punua zhegët të në ato, por me që ta nuk të rëzohemi, ka me dëshmu dhe ka me ndërmjetësu për ty ditën e gjykimit. Po ashtu dhe namazin, po ashtu dhe gjymtyr, e gjitha krejtu jenë dëshmitar. Po s'dojna më fokusu në to, po dojna më fokusu në lloj dëshmitarit, që kemi edhe rastin që edhe argumentet ashtë të do të trajtojmë, që ka me dëshmu edhe pejgambert, ka me dëshmu edhe melaqet, kanë me dëshmu edhe njerëzit e mirë, që të nara. Që ta njerëzit e mirë me dëshmu për kanë, për mu, për ty, për se cili prej nesh. Pra dhe me qëse jemi njeriu është në qenje sociale, jeton me njerëz, dhe të s'punët me jetu. Pa ata shtu parashiret edhe martesa, u zhvilluar domon lloj njerëzor, edhe aktiviteti, edhe adhurimi vetë së bërë. Sot këtu, në xhami, jemi arë me falë gjumon, a shumët me falë, a mujna me falë gjumon vetën? Jo. Pra do të me falë me njerëz, ka lablak, më bo një numër i caktuar, pra e duhet edhe njerëz, aspekti social. Pra me cilë njerëz, e të është pyetja. Me cilë njerëz, me çfarë njerëz. Pra dhe po në bësë sojna, duhet me zgjedh shoqëruesin e mirë, ti me dikën duhet më shoqënu, me dikën duhet më martu, me dikën duhet me nejt, me dikën duhet me lidh me qasi, me dikën duhet me punu. Prandaj është urdhër islam që ti në gjitha këto raste me zgjedh njerëzit e devotshëm. Jo njerëzit e pasur e t'jeshur, për sfilata, për njerëzit që besojnë në Allahun një, e kanë frikën e Zotit, të urdhnojnë për të mirë, të ndalojnë nga e keqja, shkurt të ndihmojnë rrugën e xhenetit, e jo rrugën e xhehenemit. Sepse në thotë Allahu në Kur'an, فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ, që është në surën Shuara, ajetin 100 dhe 101, këthanu të shpija në shqytetoni këto ajete. Po ashtu kemi dhe ajetin tjetër në surën Ghafir, ajetin 18, وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ,
nuk kanë zullumçar. Domthon e para nuk kemi ndërmjetësues, tash për ne nuk ka ndërmjetësues, kush ndërmjetëson për neve, as nuk jena ndonjë mek apo shok të ngushtë të sinqert. Ajeti tjetër edhe për ata të padrejtit nuk ka ndërmjetësues, domthon nuk ka mek të sinqert e as ndërmjetësues. Do të elaborojmë të dy ajete bashkërisht me ato argumente të tjera që do t'i marrim edhe shoh ku jemi na. Fjala shafa'a ndërmjetësim, prej fjala shaf'un. Në gjuhën arabe ka dy kuptime, për sa po thonë, keni kujdes në arabisht nuk ka punë lehtë me u marr. Edhe ata që diplomojnë në fakultetin e gjuhën arabe shpesh kanë probleme të lash, kanë probleme edhe vetë arab. Mi kuptojnë po është çështje shkencore. E lemona që jemi jo arabë se anë gjithë ato. Fjala shafa'a apo shaf'u në gjuhën arabe ka kuptimin e çiftit. Tek edhe çift. Po në kuptimin terminologjik që pozicionojmë edhe këto ajete është ndërmjetësimi i një njeriu për një njeri tjetër. Qoftë për, qoftë kundër. Se ndërmjetësimi, shefati, si përdoret edhe popull fjala shefat, është me ndërmjetësu pra dykush mes meje, si rob, edhe mes Zotit në favor temin çdo që e synojnë atë gjë. Pra me ndërmjetësue pejgamberi a.s. me bo shafat për neve, me ndërmjetësue ndonjë dietari i madh, me ndërmjetësue një besimtar i mirë, me ndërmjetësue domosdoshmë njerëz të cilëve Zoti u jep leje edhe mundësi, si jo gjithkush. Se ta shohim, prandaj na do të merremi kadal me këto se shpejt me trajtu këta minuta me gjithë kërkesën time që mos e çojnë orën so po lec minuta. Se nëse çojnë orën atëherë dini që si kena punë mirë me qëtëri. Mu për këtë arsye kem zgjedhur këtë temë ta trajtojmë bashkë. Kemi kujdes, o vllazni, kanë për zgjedh shoqërues, me kanë po rrin, me kanë po shoqërohesh, me kanë po e kalon kohën edhe jetën. A ja vlen as ja vlen. Sepse shefati, ndërmjetësimi është dy llojesh. Edhe në këtë botë vllazni bëhet ndërmjetësimi, edhe këtë botë bëhet ndërmjetësimi, edhe në botën tjetër. Për të dyja të fletë Allah dhe Zotë thotë në Kur'an, men yashfa'u shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Për atë shafatin e kësaj bote, kush ndërmjetëson të dikush, është normal njerëzit ndërmjetësojnë të njëri tjetrit, qoftë për martesë, qoftë për biznes, qoftë për çka do qoftë, ndërmjetësojnë për të mirë, për me ndihmu me për krah të mirën, atëherë thotë Allahu edhe ai ka hisën që të mirë. Kush ndërmjetëson për mirë, edhe ai ka hisë. O men yashfa shafa'an. Se tjetër, tash të lasha tjetër, po ai i cili ndërmjetëson me një shefat të keq, për keq, të në fushën. Atërë thëtë, yakun lahu kiflun minha. Ati do t'i garkuat është edhe bara. A i hisë se po, se ti u bune sebeb për keq, ose mi prish njerëzit, ose me pengu një të mirë, si korose ka njerë edhe për gjami, do dalë dhe njerëz për teke ty në personale e pengu ndërtimin e gjamis. Gjënajnë e ka përsi për ajë, sepse për ndërmjetëson për keq, ose të personat e caktume se qëfar do fushë, të edhe që i përmana si shembull, wa kana Allah ala kulli shay'in muqita, dini që Zotë është i plot fuqishëm mbi gjithë. Pra dhe kjo dynja po ndërmjetësimi. Edhe ndërmjetësimi bëhet edhe për besimtarën edhe për jo besimtarën. O fjala këtë bëhet, për të dy balet nuk ka asnjë diskutim. Po bëhet ndërmjetësimi për ahiret. E tema jo në sot më është vllazni, siguron në ndërmjetësimin e një miku, një shoku të sinqert, e një shoqëruesi të sinqert me bëu ndërmjetësim për ty në ditën e gjykimit para Allahut. Jo vetëm për interesat të dunjas, po ngajna vrapojna mas çështjeve të dunjas me gjetë ku është ku s'është, ditën natën 12 natë se gjojnë adresat e njerëzve, me ndërmjetësuar në procesin gjyqësor në gjykat, me ndërmjetësuar komun për një tender, me ndërmjetësuar qeveria atje, me ndërmjetësuar në shkollë, universitet, gjithkur, bëjnë ndërmjetësimin për çështjet e interesit të dunjas. Që kjo nuk është e ndalume në ato që është halal, sepse mund më bëhe dhe për haram edhe për keq, ajo është e ndalume edhe është rrëpsisht
e papranueshme. Për me bë ndërmjetësim, Zoti ma tash për neve në ditën e gjykimit janë 3 kushte që duhet me pas parasysh. Mas pare është Islami. Allahu xhelle xhelalu nuk lejon ndërmjetësim për jo muslimanët. Përjashtohen ata nga ndërmjetësimi. E dyta me thonë Zoti i kënaqur me personin për cilin bëhet shafat, edhe me personin cili bën shafat. Tash për shembull nëse fjala për pejgamberin alayhis salam, normal që ai është i kënaqur me të, që ai më bën shafat. Po edhe personi për cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më bën shafat, do të thonë edhe i kënaqur me të. E pastaj në leja. Sa me lasha ka drejt me bën shafat, po pa lejen e Allahut s'mund me bën shafat. Që di që do me lasha të bëj shafat për njerëzit. Po pa lejen e Zotit, normal që Zoti e pranon shafatin e tyre si dëshmi për njerëz, me dëshmu për njerëz. Por pa lejen e Allahut nuk mund në bas ato, përveç se kujt janë Zoti leje për me bën shafat. Vita ajeti tjetër vjen në surën Zukhruf, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ju bëjthjeri juve edhe veti, mos bjem që ta jetë koranose, që tu jena shumica. Ata shokët e supozuar që janë shokë edhe dosta në këtë dynja, miqë e dashamirë, muhabet, në kafe, në dreke, në qaje, kuda, ditën e gjykimit kanë më po hasën në zveti. Po, sa që delë sot të pi kafe me ta, delë hanë i drek me ta, e bani biznis me ta, e bani krejtu, nese po më po hasë në hëtë. Nese ka më konë këndështare hëtë. Nese ka më konë, më gjitha mundësi të më shme kundër teje me gjithë shka. Po parë, aspe e thonë to. El-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun. Ata shokët që ishin shokë, atë ditën e gjykimit para Allahut kanë me konë armish njëri tjetërit. A thua a krejta? A jo krejta. Sepse Allahu ka po për jashtë illa al-muttaqin. Përveç njerëzit të dëvëqshëm. Këtu është edhe thirrja jone sot me, po shëni kanë me bani shok, e shëni kanë me sigurani ndërmjetësimin e tij për ty, sa i nesër ka më ndërmjetësu, po ka më ndërmjetësu kundër teje. Që ai shoku që hanë me pinë dhe rrin me të, nëse nuk është i dëvëqshëm, nesër është hasmi yt edhe ka me bëu domon pa di kundër teje. Ka me ndërmjetësu të Allahu kundër teje. Për atë arsye na duhet jemi kujdes. Edhe lidhur me këtë rast e kemi edhe komentin e Aliut radhiyallahu anhu që transmetohet në shënime, se kur ka vënë komentin e këtij ajeti i pranoi, kur shokët me zvete që janë shokë, i thonë veti shokë, kam shok, që e mbushëm gojën plot me këtë fjalë, ndërsa ditën e gjykimit kanë më hasëm, e Aliu radhiyallahu anhu na shpjegon edhe ato si soi. Thotë këtu, kemi 2 shokë të cilët janë musliman, edhe kemi 2 shokë të cilët nuk janë musliman. Për shpjegu këtë ajet kuranor, pse ndodh muhasmeria mes tyre në ditën e gjykimit? Pse ndodh kjo urrëtie mes tyre kur këtë botë kanë çuar mirë, illa al-muttaqin, nëse nuk janë besimtarë të devotshëm. Thotë Aliu radhiyallahu anhu, kur 2 besimtarë duhen në zvete, edhe kur 2 jo besimtarë duhen në zvete. Duhen në zvete. Kur ta 2 besimtarë i pari vdes, edhe kur vdes ky besimtari pasi del botën tjetër, do të thotë ja Rab, o Zoti jam. Kur del botën tjetër, Zoti i madh këto është problem. Për arsye se ka vepra fjala për besimtarin. Përderisa ka pas besim, namaz, Kur'an dhe ibadet, Allahu xhaleshanu ja tregon vendin, pozitën, shpërblimin e madh që e ka, edhe ky thotë ja Rab, e kam lënë një shok mas meje, që kam bërë gjallë, vabdek. O Zot, udhëzoje atë shokën tem, ashtu që kjo udhëzu dhe mu. O Zot, mundësoja, që edhe se bashkë jemi falë, bashkë jemi lexu Kur'an, bashkë jemi bo dhikr, bashkë jemi bo ibadet, bashkë jemi nisë në rrugë të jetës, edhe ato që ti je ku një kënaqur, prandaj udhëzoje, forcoje edhe shpërbleje edhe ato sikurse edhe mu. Je kënaqur me të, sikurse je me mu. Kur ndodh mes 2 njerëzve që janë besimtarë që e dojnë Zotin, atëherë edhe ky, atëherë Allahu xhaleshanu i thotë ti na hajt shkoti ec, se me ditë çka e pret ato ti kesh edhe çon pak edhe kesh shumë.
Edhe kur vdes atë dhaj e bashkon bashkë me të në xhenet, edhe thotë sa shok i mirë jeti. Sa shok i mirë jeti, të dy njëri tjetër. Përsa kur ndodh rasti dy jo besimtarëve, që nuk janë besimtarë, që nuk janë të sinqertë, nuk janë të bindur në Zotin ja, atëherë kur vdes i pari për aty në dyve, edhe kur e shet xhehenemin, e shet dënimin, e shet vujtjen, thotë o Zot, filoni thotë ka shti më largu për të vjen. Kur më së uza ato? Kur më se le me qelë sy? O Zot çka të rrejnë? O Zot, edhe ato që në xhehenem që shumë ke mu? O Zot, edhe ato dënoj që shumë ke mu? Edhe atëherë kur vdes edhe i dyti, i bën bashkë edhe të xhehenem edhe i thonë njën tjetër, a sa shok i keq breje konti, a sa shok i keq e konë edhe ti. Pa dhe keni kujdes. Kanë bezirë në shok. Kanë bezirë në shok. Kjo është transmetimi i saj që në të rëthot edhe pejgamberi në sëmë, sa në dy njerëz kur e duan fise belilan një tjetërin. Edhe nëse është lindja njëri, e tjetërin përëndim, ka me bashku Allah, sikur që thonë hadithin që transmeton Abu Huraira, law anna rajulaini tahabba fillah, nëse dy njerëz duan për hir të Allahut, ahaduhuma fil mashriq wal akharu fil maghrib, njëri prej tyre në lindje, e tjetërin përëndim, lajama Allahu bainahuma yawm al-qiyamah yaqul, ka me mbledh ditën e gjykimit edhe ka me thonë, hadha alladhi ahbabtahu fiyya. Ky është personi që e fjetosh për hatër të. Ky është personi që e fjetosh për hatër të. Pra dhe kemi kujdes vllazni çka bezirë. El-Hamim, Hamim, Shafin, dërmjetësus. Hamimun Sadiq, ose Sadiqun Hamim, shok me i sinqert i afërt. Me i dashur i afërt, që përmend ajeti kuranor. Pse përmendet kjo ajeti kuranor, se kur kemi këto raste prap, edhe thonjen Hasan el-Basriu që e transmeton, e shpjegon edhe Ibn Qayyim el-Jauzi, thotë se besimtarët, kur është i sinqert, është rrugën e Allahut, ai ka më konë ndihmëtar i tij në dynjë me gjithë mundësitë. Edhe këtë botë ndihmon. Çka ka mundësi fizike, materiale, se është edhe kjo botë që përmenëm edhe hytbën e kalume, e bëjmë balancimin e duhur që edhe të interesat të dynjas, përfitimet të dynjas, i shfrytëzojmë edhe ndihmojmë njëri tjetër, po të njëjtën kohë e udhëzon e këshillon me rujt rrugën e drejtë mos me gabu. Edhe kjo dashni, edhe ky sinqeritet, kjo besnikëri e këtij vllazëllahu, kur e ke një shoqëni të mirë, nuk ndalet me dynjë, por vazhdon edhe në ahiret. Vazhdon edhe në ahiret. Që edhe nëse vdes, njëri prej tyre përpara, edhe kur shkon në xhenet, edhe nuk e sheh vllaun e vet, apo shokun e vet, apo mikun e vet, që e ka dashur për Allah, nuk e sheh në xhenet, thotë ja Rab, thotë filani, më ka udhëzu, më ka shti me dashur, filani më ka folë për ty, filani më ka ndihmuar namazin, mi falë bashkë, kemi mësu bashkë, kemi ecë bashkë, po s'pesha ato në xhenet. Çka puna e tij? E pas të çuar xhenem. Allahu do më ndërmjetësimin e tina, e nxjerrë prej xhenemit, edhe vendosën e domon në xhenet, qoftë edhe sa grimca ato me nëse ka iman në zemrën e tij, çojë në xhenet. Ndërmjetësimi shokut mirë, El-Hamim, mik i sinqert. E kemi rastin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur thot Aliut radhiyallahu anhu. Thot ja Ali, thot bash sa më shumë njerëz, njofshëm besimtar, bash sa më shumë njerëz, njofshëm besimtar, sepse ata aty kanë me dhënë bereqet dhe ndihmë ditën e gjykimit. Ali radhiyallahu anhu mas në momentin del, sa njerëz i takon i bën për veti, mundohet me afro dhe me siguru për ahiret, shoqërimin e tyre edhe ndërmjetësimin e tyre. Edhe kur u kthyja Ali, çka bone me ato, tha po, tha mund e bone ato çka më thën. Ju fola njerëzve me siguru për ahiret. Shka të regoja gjendja, shka halë, sene, po kur u këthy kokullur edhe i mërzitur, sepse shumica, kalëteja halën, kalëteja detin, me fjallë goje po, dhe në dynja kemi e shembullin, sa kemi pula e gjërana, kemi një që jarana, si të përfundojnë to, kur ki halë dhe dete, shumë pak vime të gjimë. Pra dhe dhe aljora të manë, kur e tha se kam halë dhe dete, shumë pak në ullë për gjeshën, shumica u largun, edhe pejgamberi në selam, thot çka bo Ali, se po të mërzitur. Tha, tu ka largu, tha po,
illa al-muttaqun, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-ikhlau ba'duhum li ba'din adu. Pra ata shok që në thojza shok kanë u bërë mes përveç atyne illa al-muttaqin, që është ajeti kuranor, përveç atyne që ka janë të devotshëm. Që të thotë se na kena mos provu dhe kena me ra sprova të ndryshme, të vllazni. Prandaj po morën në transmetime që të vjen Abu Sa'id al-Khudri nga pejgamberi alayhis salatu wassalam, që është edhe sulbi apo dherbi i krejtësona në përmbyllje të hutbes. Se pejgamberi alayhis salam thotë idha khallas Allah, kur Zoti i Madh i përfundon çështjet me besimtarët, e kryen llogarinë e tyre dhe i vendosin xhenet. Para mendoje në veten o vllazni tash i pozit para Zotit të Madh. Kur e vendosin xhenet dhe kur sigurohen besimtarët se u kry puna e tyre, janë të sigurt tash ta xhenet, ata nuk kënaqen me veten e tyre, por më njëherë hulumtojnë kuj kanë atë shokun e sinqert. Ka atë mikun e sinqert, atë dosin që ka nejt me ta. Edhe më njëherë thot pejgamberi sallallahu nuk ka njerëz më shumë të që shpurtin, hulumtojnë, ngajnë, nuk rrin rahat, se sa besimtari mbas e të rahaton punën e vetë me njerë hulumton të Allahu. O Zot, filoni ku është, filoni e kom pas shok, filoni e kom pas shtu, filoni shtu, atëra Allahu xhaleshanë hu bos të hadithi për e përmbledhur shtu ma shkurt e ma shpejt, i thot shkoni në xhenem edhe nxjerrni ata krejt. Qoftë edhe nëse sa dinari është ajo monedha e ari që ka pas timon, sikur se 2 herë shiksotit, nxjerrën e beatu, ose qoftë edhe sa gjysmë e sajna, tash ato më të vogla, sikur 20 centë, nxjerrën, qoftë edhe sa krinca e një kokre, ka imon nxjerrën e krejt. Do t'i njeftin pas ftyrave tyre. Çka thonë pas të hadithit dietarët e hadithit? Thonë se Allahu xhaleshanuhu bën drejtësi, edhe ata që janë besimtarë ku kanë gjunoj, çan xhenem. Nuk i pranon xheneti me gjunoj. Jam i falë, Zoti jam i pa me mu pasru me gjunave këtu. Nuk mundna me pështu, përveç nëse të bëni madhe Zot mos më na dënu hiç, për ndryshe xhenem ka me shku. Por fytyrat ja uru, trupin ja uru, nuk ja shkallëman. Edhe pse zjarri i xhenemit i përfshin ka çfarë aut, edhe krejt i shkatërron, por besimtar që janë gjunaqar, i janë tjetë për i zokët komës, e dere të njët e domon kërcën, ose që thonë në pulpat e komës, dere ato janë hanë zjerën e ato, por nuk janë dhe ftyra. Pra e dhe ju thotë shkoni në gjenem, e nëzirën e ata që kanë sakurinë e monit besim. Po nëzirën edhe ju shokë të ju, ata sinqerë të ju, edhe shkoni nëzirën gjithë një nga një edhe i qesim tu. E tash këtë pozicion, tash ta vjena jetë ju kuranoj që në fatu, fillerë. Që thanë shumë qartë ata që e thanë këta jetit fema lena min shafiine vë la sadiqin hamim. Kur hinë ta besimtarë edhe i nxjerrin shokë të tyne, i nxjerrin të afërm, sepse i thonë, krejt që ka i njefni, shokë që i kini, edhe çdo njani që ka iman sa grinca e atomit, nxjerrin e qonë në xhenet. Pjesa e mbetur e xhenem live thonë këta jetit kuranor që thanë fillim, fema lena, e tash për neve, e na që vetëm, fema lena min shafiine vë la sadiqin hamim. E na nuk jena as dërmjetësus, kush me dërmjetësu? Pejgamberi që kemi shah, namazet që se kemi falë, agjerimi që se kemi majtë, Kur'ani që se kemi lexu, e nuk jena pra dërmjetësus tim, vë la sadiqin hamim, e asë shok të sinqert. Shok të sinqert që me bo, që me thonë, më bo taralush, më halakat në atë kuptimin, që nuk dënë me shku në xhenet edhe bën kërpis, bën dërmjetësim të iman dhe Zotë, ma mas lesti që shokun tem që kemi posë të një, që kemi bo bashkë udhëtimin e jetesën e krejt, nuk du me përfitu me jetu, dhe më pa ishju edhe akit në gjonë që tëtë, e atëherë tha vllazët të ndëru, për fundim të sojme. Fema lena min shafiine vë la sadiqin hamim, mos bim që ta jetë kuranor. E tash për neve me orkuna me thonë, nuk jena kush dërmjetësa për neve, e nuk ka kush prej miqve tonë sinqert, me ta që të një e ke që kohën në klasit e kësaj bote, e kur për shërde edhe kur qeshën, qojnë, sanin, të bojnë halët të njës, edhe krejtu imam Kaim ibn Gjauzi, kur e shpjegon të rastin e Hasan al-Basriut, se Hasan al-Basriut thotë, o njerëz, fastaktiru min asdika muttaqin, shbëni sa ma shumë njerëz, besnika të Zotit, njerëz të devotshëm, njerëz besimtar, sepse për ata Zoti jep shafat aty në dërmjetësim ditën e gjykimit.
Edhe ky vllai i dashur, ky kur ishte me nxënësat e vet Ibn Qayimi, ju tha, Ibn Qayimi autori i librave të shumta, njëri zahid, dietar i madh, njëri përkushtuar, megjithatë i ka hi frika dhe ka thonë nxënësave të vet, o ju nxënësat e mi, o ju të dashurit e mi, nëse shkoni në xhenet, e në kumsheni në xhenet, lutuni vetni për mu. Edhe e ndërprej bisedën edhe e përmbyll domon dersin e tij transmetive. Prandaj vëllezër të nderuar, edhe ju, nëse shkoni në xhenet e nuk kumsheni mua atë, lutni Zotin për mu. Vetni për mu, Allah ju mëshiroft, Allah na bashkon në xhenet.